Po, pyetja radhe, selam aleikum të nderuar, kam një pyetje, jam ushtar në ushtrinë Maqedone. Sabahun e falin në shtëpi, se kam kohë, kurse dreka me zanë në punë. E atje e kemi të ndaluar, i kemi të ndaluar ritualet fetare. Që di e ke punë, pse Maqedonët me ndaluar ritualet fetare? Që di e ke punë? Kja ko ka ushtri komuniste, hala ko ka pas kamit ramat e ushtris titës, Allah i drejtoft. Mirë për gjatë ultimit, prej punë për një shtepi, i kam 75 km ultim. Unë mbaroj punë në ora 16, dhe me thanë në ora 4, dhe dreka për mjetë pa falur. Gjatë ultimit me aftëbus në këtë distanë 75 km, a mundem të fali dreken ullur në aftëbus, sepse dire në shtepi po me zenë kohaj që ndisë, selam alikim, Zotit është përbleft për mundin. Amin edhe ty. Po më vje, sërëzështë, shumë keqë, që nuk pas një drejt me falë në ato shtri, ajo shtri ku nuk falët, ku është ndalur me falë namazin, të është shtri e dreqit. Ajo është shtri e dreqit dhe është shtri e keqe. Me gjitha të nuk për të thamë lëshohë shtrin, o nuk jem të thamë lëshohë atë punë, për jem të thamë namazin mësele. Namazin mësele. Fatë të i mirë është për momentin që ti e në distancë largë dhe këtë drejt me shkurtu namazin. Andaj, ti në që citatë që gjendje që je, nuk ka nevoj me falë namazin në autobus, por e falë kur të vesh në shpe. Sepse bën bashkë drejkën dhe i qëndin. Këtë drejtë. Me fjallë tjera. Nëse jemi ulltarë, për shambull, ne i për momentin gjindemi këtu në Prishtinë, dhe shkojmë në Shkopë. Dhe nuk kemë kohë jena shumë të angazhuar ku ta dionë, apo jemi të lëdhët, a pas përdojnë a më nalë kërkon sa ma shpet me gripune më këthy, dhe drejka më mikë, në kemë ku më nalë me falë drejken. Dhe drejka në bëjmë anë që mikë, sepse të shpia këthejhem në kohën e qindisë. A kam drejt, me shty drejken, dhejre në qini, e mi falë të shpia kur dhe po, kam të drejt. Sepse jam në dispozitin e ulltarit, mësafirit. Kam një distancë, mbi 70 km, të në shkop 110, dhe më lejohet mua me shkurtu namazet nga 4 në 2 recate dhe më lejohet mua me bashku namazet drekë dhe qëndin nga 2, akshame dhe jacin, akshame mbetë 3, jacija 2. Këtë rast, te e falë të shpia kur të vesh, por kur të vesh të shpia jote, drekën e falë 2 recate, i qëndin e falë 4, sepse i në shpe, por i bashkan. E thira zanën, e falë i qëndin drekën, pastaj thirrëzon i kametin, pastaj drekën, pastaj i kametin dhe falë qindin. Mundesh kështu. Sa ti je shpëtuar. Mundesh. Por problemi është nëse ta ndrojmë vendin dhe problemi është dimnit, sepse dimnit ti kështu ti ke dhe qindia. Se ti çështo nuk mundesh më kthy para orës 5:00 të shtëpia. Për dimnit në 5-6 t'ikin 3 kohë namaz, t'ik dreka, i qindia, edhe akshamin do shto. Ku i falë këto? Nuk banë pa falë, o mësliman. Allahu ta le toftë, ja rabe. Unë më ka venteje, që të isha falë. Ani, mësë ka ju ka pak. For namazë i Milan, kur. Allahu të forcoftë, ta le të softë.